ta shpirikthejmë në shtar rubrikës edhe pyetjes që e kemi, se cila ka qenë puna e parë që e keni bërë. Na ma heret bashkë me Shpendin edhe Gjelinën Aurora, i lezum disa prej komenteve që nga duken më interesante, e që i këshilon komentus në poqen e të shtachit të këpytja. Ta shushtroda e telefonuzve, me na telefonu në numra tonë të telefonit 049-96-8-96-0, si që të tri shifrat e para, kur s'pi moj men. Kështë që pirnani edhe të regojnë anisi që ka keni punu. Fanë që komentu së të ishën të regu bëgja kreative në përgjigje të tyne. Besorta. Me e-mail e të të besorta. Besorta. E jo, vë s'ka lu me komentu së. Ok, dyshka e ka post një komentu dhe resa që kemi kesh. Ok, që ka thonë që? Kom gut preshka. Besorta u bu komentu se rizult. Në faqën tonë edhe goxha kreative. Kom shti ruzëm pe. Kom lakere të gëta vajësitit. Ani të që kjo me gëta mirë puna e pare krejtve ka qenë. E kemi telefonu se në parë, mirë më gjez? Mirë më gjez. Me kë po flasim? Nusë është vjore. Po flasim me lullet. Me lullishtë, lullet. Oj, lullishtë, lullet. Mirë më gjez. A lullet, lullishtë, daqë. Lullet, ka me më rëmbo lullishtë, ka në erë të dhe. A do kërse lullishte? Se në gjaj mirë. Nuk e ti po përseri të do. Okej, Lule, a e ke po pytjen? Po, e kom po. Edhe, cila ka qenë puna e parë që e ke po te? Vesh më zmëtuj që ke punu lullishte. A mëna më shprej lërshë? Lërshë, më la, si zakonisht. Okej. Mere, me e fa të shumë bo, janë punë të shpikë, janë punë të shpikë me i lëgume, allo po me isha, a, e një fria të. Nuk kam punë të shpikë. Punë të shpikë, jesë të apjo ka, punë të shpikë, edhe ato janë punë. Edhe me të regu të qka, kur janë punë e rinë. Po. Isë më ka dorë punë të punë. S'ta ka dorë, që tash? S'ta ka dorë. Në në jenë me ka fuqe me otogim për rejtë, e nuk po nënë ka të qënë shkejtë. E dhe një drejku të rikompost 7-10. E që e keni në përpunë. Rikompost 7-10, puna e parë që e kompost, kam përnu me një botek për të isha. Ora kompost për nënë, shumë e kompost përnin e mila, që shumë, që të më gjithë që gjithë. Po e dhe po. Po, vetë që ke punë në kastilë, në ka du drejtë që punë në kastilë dhe një për probleme. Edhe pas ke nisë me punu gëgja e rejë 17 vjetë? E, pa qarë dhe shemë punu. Deri ta është soa puni ke ndru, Lule? Po që ndru, këllaj me të ndrejtë, dy. Se e pare është këtë dhe, për që të pare më të ka dhej, edhe në që më ka fjerë pak edhe probleme. Mhm. Me më ka dhej, dole me një gjallu një sova, e ra që kjo punë dhe më dhëmë, një sova me qatë gjallu, dhe në gjallu një sova të shky botike, edhe zolla pinta. Edhe rrugës më bërë bëjë. A mëj me kazua ju? Po, po, po. Ma ju këno që të nga kazu në gëska. Rrugës më bërë bëjë. Këtë bëhlinta se të shka mi kazu të bërë. Shka me shku shke? Më prejtë të autogia. Këtë janë një baba, papë, papë, nona, papushe, e lesë gjallin. A në qatë butek për të hi me ponuhe, shkako se lëpshin nisha një shokë që jeme ka pas mundi me një poteka dhe tha që atë shumë pa të lypin të të dhe qatë pa të patahin që atë punë. Vesh për me të lypin? Po, vesh me më lypin. E përshë që ka është puna jeme? Pas ka rritë që lypin. A ke punu në butekë në Prishtinë, a dikon tjetër? Ja, ja, në Gjilanë, Gjilanë. A, në Gjilanë, okej. E Gjilanë, Gjilanë, në tërë. E një me kësë Rebeqika, që për ju thëmë, për puna jem kryesore është që kom gjithë burë, e kom hitë gajnë, se kjo është një punë e madhe, a? A që kjo kryesore a krejt jetës, a? Seriozisht, të kjajnë të bëjnë gajnë. Edhe kjo gajnë e madhe, se punë e madhe kom hitë gajnë. Lula, a ki seriozisht a jetë të bëjnë gajnë? Shmërë seriozisht, seriozisht e kamë në. Seriozisht, a? A ki i gajnë edhe fmitë? Po edhe fmitë i kamë, edhe fmitë i kamë që fmita. Keni me qika për fondë që dërsa mjë vetë, a keni në ajka në gjoa, a jeni e punës me gatuë, me pje,
Se ty veç aty veç uli me ne, së fajat të mbukër. Na për momentin që tu jenë, anderin sa të përfundojmë telefonat, dhe që bëtë mas, ndej se dim. E, po mirë. Ani që shëtë, one ju përshëndet, ra. Faleminderit që lule. Veç edhe një pyte. Po të qëtë mu i padruhe, e mu shpreje. A lule edhe një pyte, e ka aurora për ty. Të fundit, se e them fillim që s'ta ka dosht e diçka me punu. Tasha ta dënë i lule, mas i burin po, nështë ta marra hatë. Do pa shka zotin tash po, dhe që ka për kanë dhaj. A tash për imponë e rinë të punu për gjëheq, pa të në të skjetë në punë i bi. Edhe, kur jem shku të burre, dhe t'i zara fikëzimi dhe të gjitha burrosh, qaj që janë gjashme në gjithë qitën, edhe kuj qitë e lajsh a po, dhe në. Okej. Në që shto, e, a, nështë ta ka kalu koha, mu i me të nuk një referen që kur të ajo në tonë. Hajde. Okej. Hajde. A, jo, bre, hajt, lejët se nështë. Ja, a, do është me, fal, fal, që a do është me zonë. Një referen, në shkatë. Një referen, thash një kongës. Hajde, lule, hajde. Po, sa e gjithan, shumë një lule. Hajde të kënoj së Bruno, kjo dhe qipi që e ka, gjelin. A me zamoj në nëjën, a ju? Po, moj, moj, po ma një zhogën jam. Hajde. Hajde. A këm zaj, që të mëj me dashë, do me kaqa. A këm zaj, që të mëj me dashë, do me kaqa. A këm zaj, që të mëj me dashë, do me mapa. Atëm faj, që të me dërgojë më kohen, i zopë një të, djelin e këmbush më të dhe vetën, janë të një pranon më atë kjo letën, mos me një më thonë të jashtë, mos me një më thonë të jashtë. Faleminderit, Lule, shumë që në të telefonome. Lule, ka fjalla këngëtare e mirë. Që që nëse dërë me bu dhe një pun tjetër, bëhë këngëtare. Ko dhe ja, po, këtë në të, që të farja. Faleminderit shumë. Tonë, tonë. Faleminderit, tonë, tonë. Faleminderit, energjinë e mirë e patë. Po, janë nga gjilioni, po më duket. Po, telefonu si interesant. Pa që njerë që ka dosh, të e shumë në me him, po, me... Po duke që atë kohën kërës ka dosh, pas ka kënu. Po. Edhe nga një bërë qiga, nga një qiga da. Nga një qiga da. Burre me... Po, me e gojle. Na kreti kemi qëto me e gojle. Mu martu me gjithë burë me... Me bubmi, krejt vish me e gojle. Dhe që është hajt, dhe që është të dhe që është në përta. Duhet, afton. Okej, e telefonus tjetë. Të gjithë ju shikues, të cilët jeni para të shtoqin, mundeni me na thirrni në numrin e telefonit 0499-68-160. Nëse ju si lulishtja që pasë pak minuta më parë, për të pak të në ju, me na tregu që një punë e këni bërë, nëse do një me na tregu që punë e bërë një dhe tash, së shmare po besoj gjithë kush kemi bërë punë të ndryshme në fillim, dhe risa kemi marë vetin. Lindori, pas ka thonë një kom fry gumat e trenave. Dardan, miftore, pas ka thonë vetë këllic, vetë me shalic, si sot e, pas ka shënu, e lecova sot. Si sot, më kujtohet, po pun e ngit esh. Pun të huja mi këshyre lecu ma herët, pas me gëllinën edhe shpenden. Hajnë, njone. I këmë lisoj të arru. E, dikush pas ka bo tag dike dhe pas ka thonë, tash ju bëj reklam ku kom punu. Gentioni pas ka thonë, zëvënd zbagere, ku s'ka hy bagere që atu jëmë punë une. Shumë kratët për ndryshe me përgjitë. E besimi pas ka qenë në sus, 15-16-2003, në që pas ka shkrujt besim doka, puna e porë. Për disa njerës, puna e parë që e kanë bo, nështë a ka me të dhe e vetëmja, dhe i sa kanë dojnë pension. Do më simbën si mjekë. Më simbën si që ndështë a mjekët, ata janë. E gjojtë në profesion, është që vetë edhe mjekët. E këto profesionet që, është a, nuk është që i lenë shumë kush për me vazhdu të kënjë profesion tjetër. Punëtorë
pa pagues i prontos, pas ka thona na në veselje. Okej. Okay. Nadja dhe që të... Për ndrysha Ademi, pas ka thani, kom në rujt bëllicat. Nësë ka rujt ato bëllicat që ke bësorje të Auror. Okej, okay, e kemi telefonate. Asko ka këne Aurora, e? Jo, kështu lecu, kështu lecu gjithka. Po, kështu lecu komentet. Okej. Okay. Mirë me Gjes? Përshëndetja. Përshëndetja, me kom për flasim. Me Kaltrina. Kaltrina, që shesat? Mirë, faleminderit. Jo, si jeni, që të galonit? Mirë, faleminderit. Nëse ke pa pytjen që e kemi bo, cila ka qenë puna e parë që e kemi bo, a më nëshme atë regu? Po, puna jame e parë, u konë se të më dhëtë vjeqare, ma se pata kry shkollën e mesme, pata hi punë të shise me një qarë dhe trektare. Okej, okay. A ki përvoj atë mira prej punës të parë? Shok. Pa qenë puna që më ka formësu. A është puna e parë motiv për ty, a ka qenë? Nuk u bënë pa të mirë punë që me tonë wow, po një të të më djesore, po shumë interesante për mu që po punaj, për kam rrugë në teme. Ke qenë okay. Pavarër, po, si të të më djeqare, po. Pavarër. Në shta, po. Gëzimi ma i madhë që e përjetojnë shumë të rinat pas, tu po. Njësë dhe brej neve. Edhe ki. Rogën të ndë të parë. Po, që ke ble me rogën të anë të parë, shu? Që ke shku me ble ma të pare? Nësë të kujtohet. Ja, kom të familje sa me rogën e parë. A, sa mirë. Unë kujtohet që i më kam shumë egzushme, që une po arrimja vjetë doktora tyve, prej, se me ndesha që do të me pasu me obligenca, ta më kanë vitë dheri që të ko, me kry shkollën e mesme, e ma të një këmë tonë, oke, okay, rrugën e parti, a vjetja tyve, se dhurat. Ka qenë po zëri lloj falënderime ndaj tyne që mja japë. Po, ndoke po, në vajzat e kemë. Në vajzat po, e kemë që taj, dhe qështë, rrugën e parti. Babi e mami jam sa një do meritis është rruga e parë, po ne pa të ndia është të obligim. Okej, sa mirë. Faleminderit shumë, Kaltrina, që na telefonove edhe ndove eksperiencën të tonë me një dhe. Faleminderit për juve, ditër e një. Tëng, tëng, tëng. E kemi telefonatën tjetër. Mirë më nxajs? Mirë më nxajsë. Kush po na telefonajnë? Me Vlidja prej Gjermanijës. Mirë me nxezi me vlydet, qysh është Gjermania sën? Mirë është, mirë, pak ftoft veç mirë. A dhe atje ku ka ftoft, a dhe të navë la ftoft është. A, po të ju ka ro burdje, a? Po, la ka ro pak burë. Ku po i meni këto informata, prej ta për me, va? Po, e po e kam vojzën në Kosovë. A, okej. Në Kosovë të ma gjunit e kam vojzën. Okej. E ke po pytje me Vlida? Po, e kom po vëlla. Edhe, cila ka qenë puna jote e parë që e ke bo? E, puna jam e parë, une, jam kom veç 4 vjetë në shkull. Edhe kemi dollë pej fshatit Zërbit në Prishtin. Aty nuk mujta me shku në shkull, se 7.000 jemi kom. E baba jam veç një rrugë. Tani o deshke me punu që shto puna por e kom këqyrë një vojzë, e kom pas dikon ka 12 vjetë. Pas ke qenë dado? Po, dado, jem konë, e kom rru një vojzë, një gruës ka punu në veçërbim në Prishtinë. E sa vjetë keni qenë jo? 12. Ju keni qenë 12 vjetë? Po. Je kujdes për një fëmijë tjetër. Jam kujdes për një fëmijë tjetër edhe e kom marr atë fëmijën e kom shku te nona edhe ajo gruaja më thënë ke merrë bukën me veti se nuk keni me një rrug 7 fëmijë. E non vetë u konë shumë shtirë edhe shpijën të e në Req, në Prishtinë, e marrësha bukën 8-3 literat këmë punu të spitali. Kotin e 11. Okej, okay, atë kujtohet rrugën e parë, kërë e ke marë? E rrugën e parë, kërë e ke marë? Që fa ndjenjë ka qenë? Po,
Po, kom ble hart për familje. Fjala Aurore, se po tha që vajzat janë shumë atë kujdesshme, ndoshta në këtë pjesë. Po, më atë kujdesshme janë vajzat. Janë gëzu familja në atë kohë, kur ja u ke dërgu? Qoftë parat, qoftë gjërat materiale që i përmenda? Nuk e di, është veç e di që kom ble mille, se i tene kom ble kogja një farë. Kogja kom ble hartë. Edhe pas ke qene vogël, kërë ke marë rogën e parë, po besej si da do je pagua, po? Po, jem pagua edhe. E marë ta vojzën aja 2 vjeqe, vojzën në kra, e 5 litera, se s'ka posa të bësë në kom, brek dilet, të shpia edhe bukën me një kese, e krejt, që në thejke, merë thejke me veti, edhe ja fshisha shpien, edhe këqyrësha vojzën, edhe shkëjsha të nona, jafshisha shpien, i gatujsha se nona jam rahmetlikja, që nuk jetën mo, për ne i kënë bohë që mjëllë ke kipë, spanaq, edhe i qëjshin vlaznijat të studentat. E, për sa ku ke punu si dadë? Po, kum punu një dy vjetë më duke të ku dhe da. Okay. Në mos shumë tre, pas ke qene pavarur. Shumë tre, jam martu pa i bo 17 vjetë, tani të shpia kom punu, jam shku dërëm dërë, veqa në përbanesa, a kini me lyme qireq, a kini me lotesha. Edhe, këto e kini bu në Gjermania, po në Kosovë? Jo në Kosovë, Kosovë. Okay. E që sa kini dojnë Gjermani? Në Gjermani që 30 vjetë, 52-tës. Ok. Keni vazhdu me punuat, ja? Kom vazhdu që shtë kurs jam në ullë, edhe kur jam martu, kom punu kurs, kom këshyrë me zaja botë, që shtë më na me ikë. Ok. Qysha, po i kom ro punës me zemër. Ok. Da ma thonë që shtë mosh të rejmë, ja pas një njësë dhe ajo të vazhdu. Edhe i lusë vojzat e reja. Mos të zaja botën, po letë përnyhojnë se puna e ma njerin. Unë e tash i kom 68 vjetë. Pa. Edhe halo punoj, vetë fshi, vetë loj dritore, vetë loj perde, vetë e bëjnë bukën, e kam burrin me kolicë, e këqyri burrin. Kur në gjithë jam aktive, kur nuk jam, nuk thëmë që s'moj, valla, nuk moj. S'moj me bo këto, s'moj me bo këto. Kur s'këm tham? E pas keni kohën e pensionit dhe po vazhdani prap se prap me punu, qëtet, urej që ti bësh 100 vjetë? Faleminderit shumë, penzi jam dollë penzi që 3 vjetë, edhe djemë që qërë zëtit po na këqyrin, po na animujnë me pore, me tënat, me kerë, me na i kanë ble kerin. Për nga vjenë mirë, nga po të shirojmë shumë shëndet. E faleminderit edhe për mesajin që nga dhe, që u vajza vëse, që u krejtë rrimëve. Presim edhe të dve tjera. Mesajin jam është, punoni me zemër, punoni me vullnet, punoni me dëshirë, duje në familjen, duje në njerës të juvë, duje në jetën, jetën e jetën. Falemderit shumë e vlydet, presim ditëve tjera. Me ndirë kafë, zëtë mirë, falemderit. Tëmë. Patë me vetë, një telefonisë. Në mëhane për vullnetin edhe energjinë e zojës, që është në moshën 12 vjeqare, në është edhe ma herët, kur tha 4 vjetë, tha këmë dojnë në ara, dhe shka, që është ka e puna? Jo, fa, vetëm 4 vjetë ka shku në shkollë, ma ndë i për i ka bu 12 vjetë, e pëse mu mullim e ka ndojnë shkollimin për me vazhdo me punu, se kujdestare një fush një. E patëm... Do më thamë për momentin, nuk kemi... Ma vjen mirë që kemi telefonuse dhe pe jashtë. Kemi edhe mërgjimtarë që vazhdimisht nga bashkan gjitha në tema tona ndryshme. Edhe shprehi mendime se shumica prej tyre maherët kanë qenë, kanë jetu në Kosovë edhe e njohin realitetin këto. Edhe nuk është dalojnë do shta shumë mendime të tyne prej tonave. Po, që shkja dhe rasti zonjës me vlite maherët? Sigurisht. Do më thonë, kështë e menu që cila ka qenë pyjtja ku e kena marrë veshë e kena shumë qikus prej vendeve tjashme, nuk... Prej vendeve tjashme? E di që një ditë...
Apo asë shumë, po përte nuk më kujtë. Para timës me... Nej, se s'ka. S'ka rëndësi. Ajo veç që ka shumë shikus nga vendet e jashtë me cilët nga shikojnë. Ata që nuk mujnë me nga thirë në numrin e telefonin, mujnë me u kyqë në Viber, po e dëgjojmë ha telefonin, po pse nuk po kyqën, nuk po e kuptoj. Tam. Vazhdojmë pra me komente. Ju dua... Edhe një numrat të telefonit, 049-968-160 për këtë jo që një duke në ndjek. Edhe, dëni, me telefonu këta e numrat, edhe të regojnë në një se cila ka qenë puna juaj e parë, që a keni bo, që a keni fitu, ndërshta juve, që ku i keni që ato pare, drogës të parë që e keni marë. Pushtrem rama, pas ka fanë hajnë. Kam punu. Ma njëna tjetëre nuk e kemi pytë, sa edhe asë shpendi nuk nga pas ka pytë, sa është në pytu. Po dhe. Puna e parë që kemi bunë, nësë s'kemi telefonu, s'për shuzën rastin. Jo, për momentin s'kemi. Ok, për rastin auror, cila ka qenë puna e parë që e bunë. Më duke që nga zëtëri prej që i kom qelë si. Ashtu që edhe në shkollë, asë e hese programeve. E ke vazhdo. Të do një valëzëm, mja jep një renë për ditë shkollës, A u kon ai qifi që ke pos qef gjithë para publikut me kon. Njej të dhone në portajt prej 18 vjetë ose 19 në shta, ofer 19. I kom pas kur kom pilu, edhe kër e kom marrë rrugën e po një farkëzimi, ashtë si studente me pas pak pare në tonde edhe me ditë që përpunajnë edhe përpaguhesh edhe për të shpërblet mundi, një farë motivi mirë ka qenë. Po, edhe që Në është asë këra prej në tokë, se komendit që në nga tokë, jenë ato bo. Edhe unë e prej 18 vjetë e kumë pas disa mujnje, 2-3 mujnë që të një emision të showbizit, po para 18 vjetë e pata punu si promotire. Okej. Që kja ka qenë puna e me parë. E që ka qenë për vojat? Se më pas e pas ke pas një punë më ndrëshë në shumë? Jo të mira. Jo, edhe ka një rëmdimë më pak edhe Vajza që isha të punu si promotire, se që gjithmonë duesh me ju jatë diqka, edhe gjithmonë ja marë, shatë që ka në marë, se e di sa pështirë është. Kështë që kom punu dhe në për supermarkete, kështë si promotire, e ka qenë pëtop, të ju shumë mirë, po kurjeri i banë balë të gjitha. Ki qef me punu gjithka. Okej, na duhet me përfundu neve për sot pjesën e telefonatave. Faleminderit të gjithë shikuesve që cilët ishin pjesëmarrës në emisionin, në rubrikën hashtag thyr. Neve na duhet me përfundu për arsye se duhet me vazhdu edhe në emisionin me diçka tjetër. Kështu që, faleminderit të shëndruat me ne edhe në rubrikën hashtag thyr. Ju presim edhe nesër me një temë tjetër. Edhe biseda tjera, faleminderit Auror, tash ndoshta shkojmë në shkëputje, por nuk thyr prapë në studio. Sigurisht.